mos pajtimet me sërbëve dhe shqiptarve në veri të vendit po vazhdojnë, përshkak se dy krerët të komunave të Mitrovicës, asaj jugore dhe veriore pretendojnë se suha doli është tjese komunave që u Kjo dhe ka pa mundësuar në nëshkrymin e memorandumit për përcaktimin e vis administrative mes të dyja komunave. Edhe rivitalizimi i urës në bilumin i ishte shtyër për 48 djetet nga bashkimi europian me arsuetimin se të dyja palet nuk janë marvesh për përcaktimin e vis administrative mes dy komunave. Por memorandumi që përcakt ton vijat administrative e nuk në nëshkrua, edhe pse të për i e urës u hap me 17 të torë. As njërin nga përfajsuasit e institucioneve nuk ka pranuar të përsa këto një datë se kur do të të nëshkruet këj memorandum. Zyra e bashkimit Evropian në Kosovi ka thënë Tribuna Channel se diskutimet për finalizimin e memorandumit të mirëkuptimit janë duke vazhduar, përsa këtimi pikave administrative kanë gjallu reagime nga të dyja palet. Përfaqësuesin nga pala Kosovare, shprejnë se kufiri administrativ është i përcektuar me ligjin për vija administrative të komunave, si dhe me planin atisarit. Janë 940 pika që do të citën, janë gacë, kretë ka, ka është, ga të është i gacëm të i vendurës ata, për presëm në nëshkrymin e palë sërbe. Se nuk do të ketë devijime në kufit administrativ të Mitrovicës, e thotë dhe Bajram Gecaj, zëvëndës Minisër i Administrimit të Pushtetit Lokal, por asa e nuk e di se kur do të nëshkryat me morandumi. Gecaj shprejët i bindur se nëshkrymi do të ndodhë, kur të jenë gati dy krerët e komunav. I gati shëm për të nëshkrya shprejët agim batiri, kryetari Mitrovicës jugore, por për zvarritje taj a lëfajn homologu të ti, ga Mitrovica verjore, Goran Rakic. Sërbet nuk janë të, të knasën ma ta dhe dëshërojnë që kofiri administrativ të jetë me lukme një iber, por aja nuk do të do vas një herë, as një her, ne e, do të shqyqojmë mësit cilat janë ato të cilat në lejon ligji, për arsujë se gjithdo prejkje kufirit duhet të ketë dy të tretët e votave të kuvendit Kosovës edhe për shqiptarëve për, për, për sërve për me ndryshua në me të gandë. Tribuna Channel ka kontaktuar kryetarin Rakic, por ai a i nuk ka pranuar që të komentoj në lidhje me këtë qështje.